Golën e parë shënon Dinamo, janë plot 9 gola. Në këtë ndeshje ne gëzojmë gola, na dyshni ndeshje që ka shumë gola. Je duke parë ndërkohë aksionet Monday Soccer Vllaznia. Kështu që ky është goli që fton Vllaznia, goli i parë. Është goli i Ibrahimit. Ka një pretendim për offside atje në fakt në fillim. Do t'i shohim, do t'i shohim me qetësi. Po goli është i rregullt. Po i rregullt. Pretendim ka, po goli është i rregullt. Është në fillim. Jupi, se Dinamo për këtë mbrojtje që është qetësuar Zmijani. Dinamo filloi shumë i lojë. Në fakt ky ishte po themi oscilacioni i vetëm i madh që Vllaznia pati në këtë ndeshje. Sepse po ti shikosh tre gole, po një gol është me penalti që për mua ishte inekzistente. Pa që një penalti shumë bujare, po themi. Dhe goli i tretë ishte si pasoj një humbje topi në mesfush nga Horiç. Që në base mund të ishte dhe faul, pa jo është çështje tjetër. Vazhdojmë ke goli i dytë. Dhe mëkati i Vllaznisë është që në këtë tranzicion negativ të humbjes topit, shumë të pakujdesshëm në pjesën që vendos. Pastaj gjithë pjesën tjetër nuk është se i ka lënë shumë mundësi Dinamos për ta rrezikuar me mënyrën se si luan Vllaznia. Dgjoj, duhet të keni parasysh gjithë. Gjithmonë ndeshja Dinamo Vllaznia kanë qenë ndeshje me raste, me ndryshime frontesh, shumë të qeta, po me do të them me do të them. Ti ke filluar kampionatin këtu në shkollë? Po. Po edhe na ka mundur Vllaznia dhe e kemi mundur. Dinamo Vllaznia historia kështu është. E kemi mundur atje. Ndeshjet historia dramë në mbrojtje se shif sa gola ka fshirë Dinamo sot. Dinamo sot psoi me të gjitha mënyrat e mundshme. Po. Në goditje standarde, nga qendra, nga krahët. Pra, do të thonë, janë 6 gola dhe janë shumë, por hajde golën e tretë. Hajde shohim nga një sepse janë golat e freskët, si u psuan golat. Mënyra se si u psuan golat shumë naive, shumë pak filtr, pa ekuilibra. Edhe pse ju dha mundësia me pak fat, po themi, që të rritën sfidë pak më gjatë, sepse nëse nuk do merrte atë penalti, sfida mund të ishte edhe e dimensioneve të tjera pak më e thellë për Dinamo. Gjithsesi, janë dy skuadra me të cilat njëra Vllaznia përpara kësaj ndeshje kishte bërë vetëm 6 gola në mos gaboj. 6 i bëri sot ose 6-7. Ishte pra, përparazime. Domethënë, edhe pse është një skuadër shumë e mirë, sepse kishte një mungesë shumë të rëndësishme sot në qendrën e mbrojtjes, sepse kur futet ky lojtari shqiptar maqedonës në qendrën e mbrojtjes Dek Gurisha nga Djatha, Adili. Me Adilin që me Gurisha nga Djatha, Hakaj nga Majta, mbrojtja e Vllaznisë është shumë e kompletuar, shumë e fortë, shumë solide, po themi. Me fushën e ka të përmirësuar sepse ka marrë një lojtar si Hori që luan përpara 12 fushëve titullar ditë kaluar. Dhe ky Aralisa, ky Sulmuesi që ka përpara mbase është sulmuesi më i kompletuar që ka kampionati. Nuk po flasim pasaj për Latifin, se Latifi dihet që tani stop. Vllaznisë në shifka ky gol i tretë se ky është goli më vllaj që neve na bën. Ky është goli. Jo. Prandaj ka një futbolli për këtë gjë, se më shkatrua ti. Manush. Ma kam që ke Latifi ke ajo tribuna. Latifi në ditë Latifi në ditë të mira, në ka turpruar mbrojtësat niveli shumë të lartë. Si di besh një mesfushori për 70 qendër mbrojtës. Musa e kapi topin, do të thënë, sigur e dje që do të kalon të. Mënyra si u vendos, do të thënë, mënyra se si, pra nuk je një mbrojtje për një mbrojtje, po themi në mbrojtje individuale një kundra një. Pasë dhe la muerte, Latifin ditë të mirë, në ditë të mirë të bën shumë dëmë, po themi. Dhe do t'i japi shumë pikë Vllaznisë, me do shpresojmë për të dhe për Vllaznin që të jetë në një ditë të tillë. Kjo është penalti e Dinamos 3-2, ndërkohë po Dinamos do i mungoj shumë ai qendrëmbrojtës Sofranak Dinamos. Ajo ishte pika e dobët. Qendrëmbrojtësi ai është pika më fort. Megjithëse dhe Vllaznisi mungoi Adili. Ka shumë nevojë. Gzimi po thoshte që Latifi do japi pikë Superligës. Ai thotë Redi që do japi pikë Vllaznisë, unë them po jep pikë Superligës. Se një element i tillë është personazh shumë i këndshëm për një kampionat që ti u nxitove çik për kontare. Jo, nuk kam gjithim fare më nush, po t'jam listën e lojtarëve që kanë luajtur. Po i ka luajtur me kontarë. Në nuk ka luajtur më. Tani përshoj, që përse i për 4-5-10-10. Aty është kontarë, se se i për më nush. Dhe kur e quam jashtë, kujtohet se të siran burijat që po qojmë lojtarën më talentuar të kampionatit. Dakor. Dhe këtë burizm. Ka pasu mundësi të shofë në Tiraspol, me Sherifin, në palë që po ndërpes gzim. Dhe ishe Sherif Tiraspol me Partizanin. Lativ. Dhe ishe brillant. Do nuk e kuptova, do më mbrapa se si e... Po të cizoni, do kuptojmë neve që pse ai nuk thirrët kontar. Pse nuk eci pas me... Dinamo si co gole, shi, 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 Dinamo.
Dinamo futbol dhe leksionet. Jo, Zim, të themi gjë, Latifi dhe të Vllaznia nuk ka qenë titular në fillim kampionatit. Nuk ka qenë. Jo, ai për titular është marrë. Jo, ai nuk është marrë për të ndërtuar. Po ishte për titular ndeshjet e para. Ronja ti filloi me Vllaznia. Është një fajin që është në vend tjetër, nuk është nga lojtarët më të talentuar të Brezit. Unë e njoh është shumë mirë. Ky gol i tre Dinamos. Ky është gol i tre Dinamos 4-3, duk sigur po hapi ndeshja. Edhe këtu është prapë. Po mirë, ky gol i tre duhet të parë më Manush. Zgjerohet që ka aksionet ka ty dhe Lenci. Po, se shikoj se është një lojtar i dëmtuar ky gol i tre. Ka lojtar të Vllaznisë në tok, po. Është një lojtar që dëmtohet në një aksion, pastaj bëhet goli. Gëzim duhet të shpjeguar, nuk mund ta ndali lojën ekipi Dinamos sepse. Jo, shikoj, gjiko faullin. Nuk ka faull. Pastaj jo se një afër para çka kohësh, kamendani u mburëm shumë neve që kemi shumë zhvilluar sensin e fair play-it. Tani ja ishte shtrirë aty dhe aksioni vazhdon. Shikoj edhe një herë, këtu nuk ka lidhje fair play këtu, asë s'është goditje, fair play është vetëm kur ka goditje në kokë, ose ka që, aty është një faull që ai bie kur goditet në kokë kundërshtari. Kompetencë ai lojtari shtrirë atje, ekipi është me 10 vet. Po pra, çfarë është këtu tani fair play kështu degeneron, po që vetëm fair play. Gzim edhe Lazio Inter një gjë ndodhi këtu. Një gjë ndodhi, Lazio Inter do të diskutojmë. Që tjetër situata. Interi nuk e nxori topin vet. Po, nxori vet, ekipi nuk e nxori topin vet. Atëherë ai nuk ka pse ta nxjerr kur ti nuk e nxjerr vet. Okej, vërtet është kjo. Kjo është e vërtetë, po ishte në aksion e sipër Interi dhe nuk ishte gjendje dhe ishte serioz dëmtim apo jo, lojtari i vazhdon ekipit të shtrirë. Normalisht ishte vonë nga mbrojtja e hotë, ndaqë sjell Alesia një gol se dove krahasu me Limën. Kapu çik tani. Po, po në fakt ky gol është fantastik. Do doja ta pyesja dhe. E kupton? Intensitet. Ah, ke gjujtje ke. Super gjujtje. Limaj, ky gol i Onusit është më i mirë se joti apo më i bukur? Është një super gol. Është më i vështirë në Tiranë, ëh? Është sigur. Është një gol shumë i bukur. Ëh? Si ka rënë pa fetat. Se dha gol është më i bukur. Krasim me tëndën apo ti s'do zgjedhësh? Le të zgjedhë publiku. U them që ai sot angodasi 5 herë atë nuk e bën. Atë pyetje, besoj që atë pyetje mund ta kishte bërë Redit teknikisht, se ai s'mund flasi për golin e tij. Kishte shkallën lart. Është dëgjoj. Janë dy gola të ndryshëm dhe shumë e vështirë për të zgjedhur njërin nëse tjetrin. Po, diskutohet me Jonë. Ky Limaj ka një goditje, ka një goditje statike. Statike. Po në niveli shumë të lartë, domethënë shumë pak ka këtu. Unë kam parë një gol të Muçit para me Partizanin. Me kundër Partizanit, derbi kundër Partizanit, po ka një po. Ka para të dhe këtë të Limaj. Ja, ja, kërë Lima, si me që e përmondi, me kërë kemi direkt. Po dhe në të njëti pozicion ka qënë dhe muqë. Po, që po, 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 identik, identik. Kjo është Alla Zhuni, jo? Ok, e kërkon të këtë, bërë serviti këtë? Po, vore i ma shumë pak, ma servitis. Sa rinë e këtë, sa gjithi bërë si këtë? Një 20 minuta gjithësore, po. Manush, mundem një sekond? Lutem. Nga të periudhë shkurtit që luajtë tek Red Bullsat, qellova me fat që u stërvita edhe me Juninhon, që po e krahasoni ju. Edhe ai Juninho vërtet? Juninho vërtet. Dhe ishte në moshën 35 vjeç, nuk e di sa ishte. Po nuk rrinte 20 minuta, rrinte gati 1 orë mas stërvitjes. Kështu që po trish mbas ndoshta do bësh edhe më shumë gola. Po mërzita në ato pontor. Po folit si pa. Jo, ka dhënë 30 minuta. Po ja bëj këtë se bashkë sa më gjithë shumë. Do të dalësh dark se do të hapi dritën bashkia. Ka krizë për vetëm dëshirë kesh. Ka krizën e gjithë. Ora 12 nuk shef njerëj. Po pse Partizani Kukshi dritë